Çka është plani? Çka do të bëhet në kurtë? Po, plani është që fillimisht të bëhet një lloj dezinfektimi, një pastrim e kësaj hapësire dhe kur plotësohen të gjitha kushtet e parapara për ribanim këtu, të rikthehen që të gjithë plastra 57 nga ata që banojnë këtu. Është rëndësishme të theksohet se të gjithë janë mirë me shëndet. Vetëm një nga ta pra ka psuar disa lëndime dhe është duke u trajtuar në QKK, por janë lëndime të jetë leta. Komuna ka premtu që ka me ndërtu një objekt të ri për këta plec, cilët janë planet? Por realisht, kjo shtëpi është marrur me marrëveshje mirëkuptimi vitin e kaluar nga Ministria e Financave, po besoj se Drejtoria e Mirëqenies Sociale ka vijuar me procedurat tjera dhe për planet në të ardhme besoj mund të informohemi nga kjo drejtori, ashtu që të dim saksisht sa do të ndërtohen ndonjë objekt i ri në këtë hapësirë, sepse siç e thatë ju, jo të gjitha kushtet janë të mira, por shpresojmë që shpejt edhe mund të sanohen dhe të ketë një objekt ku mund të vendosen një dinitoze fleshjetën.